mi vajza, na knaqet mi vajza. Me këtë sfilatën Victoria's Secret na knaqet. Engjit e Victoria's Secret. Trouble, më pëlqen shumë Victoria dhe sekretet e saj. E pe, që ne mund ta bëjmë dhe vetë. I kërkojmë Sandrit në shtesë rroge, punën e tyre për vetin non. Hym kështu, dalim kështu dhe ulen në ndër. E bëti, po fikin njerëzit televizorin pastaj. Më zgjep. Unë vetëm të ndjen operatorin. Ati që ka nikur të nëzira dhe javës kaluar prapë të të vajzë, ky është efekti hudhrave apo ke për e flogë, duke marrë vetë? Shkemi në kjo. Ale l'estate, le ragazze fioriscono, thonë italiani. Qeli, mbukur. E jemi në familjen Muzhajti, në fshatin Lumas të Kuqovës. Kam bërë 3 fëmijë. Të rrojnë kikere sa malet e ke. Soti me trinjak. Ah, sa bukur. 3 njësoj. Vetëm se është bukur, vajza, për një moment. Jo 3 binjak, Alba, se i bie 6 Po, trinjak, po. Është shumë e bukur, një femër lind për të bërë nën, vajza, por në këtë vend është e tmerrshme të kesh 3 fëmijë për një herë, se nuk të ndihmon kërkush. Është vështirë. Përveç se një ndihmë që ka quar komuniteti musliman, kuptohet përmet një apelit ton, një duarogitje për komunitetin musliman, edhe për gjithë besimtarët musliman, bukur. Komuniteti i shtetit shqiptar nuk është se e ka vrarë mendjen, ha. Ku është, më thënë Shqipëria, se nga trova, ku është Komiteti i Maleve, ky komiteti i Maleve. Ku është asistencat për kraje sociale, nën me shumë fëmijë. Kush i tha 2-3? Ndima, ore këto, o je fëte, o je qyrat, ku janë do më? Së bërë 3. Ne s'po japim për 1, jo më 3. Ndiqeni pak me vëmendje. Apelin që bën edhe ndërzimin ndima, ndiqeni pak. Më 4 dhjetor të 2016-ës, familja Muzhaqi u bekua me 3 yje, me Marlinën, Nikolën dhe Marian. Në fakt, këtu ndodhemi në fshatin Çiflik, njësi administrative Lumas, rrethi Kuçov. Antonila, çdo të thot të bëhesh papritur nëne trinjakëve. Është një gjë shumë e veçantë. I kam lindur 7 muaj e gjys, sepse u rëndova dhe vetë e kisha probleme. Përveç problemeve që kam, edhe mundësitë ekonomike janë shumë të vështira. Burri është pa punë, vetë jam pa punë. Deri tani nuk na kanë dhënë as edhe një gjë. Paratë e lindjes, më thënë, të këtyre fëmijëve. Jo, nuk i kemi marrë. Unë quhem Gjergj Muzhaq. Jam pa punë, nusja pa punë dhe nuk ja dal dot. Antonila dhe Gjergji, emisioni Stop në bashkëpunim me Komunitetin Musliman të Shqipërisë, në kuadër të nismave humanitare për gjitha familjet në nevojë, kësa radio ka përzgjedhur juve për t'ju sjellë disa ndihma si ushqime dhe veshmbathje, gjithashtu dhe batania. Falenderoj Komunitetin Musliman dhe emisionin Stop që më gjetën në këtë ditë. Po nevoja ime është e përditshme, nuk është vetëm kjo ditë e sotshme. I lutem shtetit të vejë dorën në zemër dhe të mendoj për këta fëmijët e mi, të jetojnë si gjithë të tjerë. Enca, qa problemi ke, Enca? U preke? Imagjinon, Enca. U preke, Enca. Të zjat ekoja 2 orë të t'i gjetë 3. Kalamojnë në barkë. E kërko, doktor Arjani duke të... Të shojë, mos ka asnjë. Zonjë, sikur 3-3. Nëse mos është një. Mas 6 muesh, tak deri një paske 4, zonje. Do të thonë ty. E më gjenon Alba me 4 njak. Me 4 dhe 5 njak. E për 6 njak. Një në Rusi ka bërë, 6 njak. 6 njak ka bërë. Ajo ishte kështu. A do 10 njak, ty të bëja ke kamera? Ajo Rusja ishte me sirtare, hap sirtare në zirë kalamojë. Alba, me 10 njak të plasim tëmë, tha, që që lëre. Ke 3 njak të rimën mjë, oke, s'ka problem. E, vajtë më pyet, me një dhe poshtë flasësh me vete, jo me 10, ha. Vajtë më pyet, ku më ndjen, pyet më interesuam për kryefamiljarin, ndë një puna, ndë një gjë. Edhe administratori atje në tha shumë qartë, në sjaroj bëjë bukur, ne s'kemi pun, ti ki të kërkoj pun vetë, s'kemi as kemi për të pasur. A i të kërkoj pun vetë, për asistentë për gjëra i kemi thonë shko plëtso formularët atje. Matra pikun të partizani pa njërë, e kuptaj. Edhe shkruke letra, du punë se kom 3 kalamoj këshpia. I pas ka zgjidhur punë kë? Pa pas ju, po t'jen gjithë si gjë, ishte bogi vën bache me lule për të zemë dyja. Ndike pak. Zoti Doko, në cilësinë e kryetarit të njësisë administrative Lumas, a jeni në dijeni të familjes Muzhaqi e cila më 4 dhjetor u bë me trinjak dhe nuk ka asnjë burim të ardhurash? Jam në dijeni, prindëri i kësaj familje Gjergji ka ardhur pranë nesh para rreth 3 javësh, mos gabohem. E kam nisur për tek zyra e ndihmës ekonomike pranë njësisë. Di që ka aplikuar me sistemin e ri të ndihmës ekonomike dhe jemi në pritje të konfirmimit për marrjen e ndihmës. Babai i këtyre trinjakëve është dhe i papunë. Ju si njësi administrative, mund t'i mundësoni një punë, qoftë edhe në mënyrë alternative?
Mundësia jonë nuk është, mbasi nuk kemi një organ punëdhënës, por mendoj që ne mi shkres zyrtarit i drejtohemi bashkisë dhe gjithashtu qytetari është i lirë vetë të aplikoj për të gjetur mundësi për një punë. Nuk kemi punë, ai kërkoi vetë të dalit nëpër gazeta. Këtë e këshillojmë ne, se ne nuk kemi punë. Ishte përparim doko. Pra ky paguhet për të më thonë mu që s'kam punë. Po sigurisht. Po me ka rrogë. Është administratori njësisë administrative. Ai të administron jetën të gjitha, kupton e pesi sa bukur tha. Nga mëngjesi darkë punë s'ka, po rrogë muj për muj. Do punë që kërkoj vetë, themin edhe që se nuk lëm këtë pa punë dhe të fusim babaj në punë. Që ta bëj? E ti thot babaj, ti çka kërko puna ne lart të poshtë. Bëni një ndrim atje, një ndrim bukur Ishte gjithë ka për të javë, natën e mirë në përshëndetje shqipe mi të hënën. Natën e mirë, dashur miq. Pas emisionit, dhe diskoteque. Do të shoqëroj gjithë natën që do të lani parketin në shtëpia ime. Do pastrojmë bizele. Qatë ka kapën me francezin i zemra mamit? Më duket se... Ke fjetë bërëm ke kulla i fjetë, e kuptar. Redioli, tashi ka rezervuar pushimet për Côte d'Azur. Pasi, jo. Ka një gjyshe nga Parisi. Nga refinat e... Një gjyshe që ka qenë DJ në Paris në 30. Atë gjyshe dhe bashkëpunëtore me rezistence franceze. La rezistance. Oui, c'est ça. Natën e mirë për shëndetje, Fridi. Flonca. You make me feel beautiful. Wanna kiss you.